Vllaznia në volejboll për meshkuj nuk ka arritur dot fitojnë Partizanin në ndeshjen lutur në padin e Sporçes Ndërvishi, ku qiblut kanë fituar vetëm setin e dytë dhe kaq. Në tretë tjetër kanë shfaqur pak oscilacionin në lojën e tyre dhe njëkë ka përfituar kampionin e fuqi, të cilët i kanë shfryzuar këtu gabimin, duke fituar 3 sete e këtë ndeshjen me rezultatin 3-1. Trajneri i Vllaznisë Malkraja, por dhe i Partizanit Yuto Tomori, në pronancimin e tyre të pas ndeshjes kanë evidentuar pikërisht këtu gabimin në lojën e volejbollistëve shkodran të bërë gjithë kësaj ndeshje. Meshja ishte shumë e vështirë pasi me ishim me të lutë me ekipin kampionat më atë e përse si mjetë pa një gjani më të mirë sësa vitin tjetër. Ka tre përforcime, po me gjithate e fillume, aja që na penalizej ishte fillimi lojës, ishte seti parë. Po, kurse pjesa tjetër u mundume për me bo maksimumim edhe besej që prep skuadra ka më atë e për me lanë o të tjopin prap më atë e përvërsisht këtë rezultatit. Unë ka momente që jam i knasën në skuadrën, ka momente që jam bëjegi i mërzitën për arsy se në mungën pak sa aja harmonia cila duhet me genë pëthujse në tana pikë të lojë. Po mërësi se ne kemi gjithmonë qef të lujmë shkodër, kemi dëshirën më të madhe në gjithë rrethet të lujmë, duhet të lujmë shkodër. Më vjen mirë, shkodra ka ekip të mirë, pa mërësi se nuk i shfrydzoj si duhet të gjitha potencialet që ka. Në syrin tim si specialist është që gaboj në momentet e fillimit, që nuk duhet gaboj, normalisht, edhe pastaj dal nga dal në momentet ndryshme të lojës, por unë do të veqoj setin e dyti cili ishte më luftarak, i cili të regoj me gjithmen një supremaci të Vllaznisë, edhe mendoj që atë formë duhet paraqesi në gjitha ndeshjet e tjera. Vllaznia ndodhet aktualisht në vendin e 5 rënditjes dhe kuptohet që ka ende shumë për të përmirësuar në lojën e saj për të shkuar te objektivi futjen në zonën e play-off, dhe pse jo për të cenuar pas edhe më shumë në garë për titullin kampion.